Shqetësimi i parë për mua është që më thirrën disa ambientalista dursak dhe nuk gjej qytetar dursak. Ky është shqetësimi i madh. Nuk gjej as ambientalista, shqetësimi i dytë. Këta që ngrihen për një gardh dikur. Ku janë këta? Ju bëj thirrje. Ku janë këta? Që para sistem para mbeteve vën syrin politik në mes. Ku janë këta? Ku fshihen? Apo e kanë marrë atë racionin, projektin, apo janë fiksuar? Dhe bëjë thire gjo qytetarë shqiptarë të lënë pozicionin politik, sepse para se të marrë një pozicion politik, tot Aristoteli është prind, është qytetarë. E nisi si qeveria mbetjeve toksike me marveshën të cilën mori dhe firmosi fillimisht, por qytetarët që në ata që këmë gullën që kjo marveshë të merë të fund dhe adolën. Ndërkohë që në fund të mandatit të tretë, kjo qeverisje në heshtit të plodën në munges të transparencës, sjell ditën e nesërme në portin e Durrësit, pikërisht ato kontenjerë të cilët përmbajnë mbetje shumë të rrezikshme për shëndetin e secilit prej nesh, të cilët prirën që të sjellin ndotje të ajrit, ndotje të mjedisit dhe ndotje në tërësi të gjithë qytetit, pasi i vodhën qytetit të Durrësit portin, aktualisht duan dhe të na helmojnë. Ky është një ato skandale që duhet të shqetësoj këdo çdo familjar, çdo prind për shëndetin e fëmijëve tani dhe në të ardhmen. U tha pak më herët këtu, qyteti i Durrësit, si në gjithë Shqipërinë, po qyteti i Durrësit bëhet kampion për numrin e smundjeve që po vijnë nga ndotja e ambientit. Këto helme rrezikojnë drejt për drejt jetën e gjithë secilit. Janë 2100 tonë mbetje toksike që bëhen gati të shkarkojnë përsëri në portin e Durrësit. 2100 tonë mbetje toksike që janë nisur pikërisht nga ky port dhe asnjëri nga institucionet nuk pat sy për të pa dhe nuk pat vesh për të dëgjuar. Jemi sot për të protestuar fort kundër kësaj neodiktature të instaluar dhe këtë e theksoj fort, e them me plot gojen, sepse vetëm në sisteme diktatoriale qeverit nuk mendojnë për popullin e vetë, për shëndetin e popullit vetë. Prandaj, të bëhemi gjithë bashkë, dursak, të bëhemi gjithë bashkë, të protestojmë dhe të çojmë këtë qeveri atje ku e ka vendin.